Autoriteti rrugor shqiptar parashikon ndërhyrje në dy rrugë të vendit, ku e para është zgjerimi I Elbasan-Qafë Thanë, faza e dytë segmenti nga ura Cerencit në Peshkopi për sistemim dhe asfaltim. Fondi limit për të dyja procedurat është rreth 3.7 miliard lek, apo mbi 32 milion euro, por cilat janë në fakt specifikimet e secilit projekt. Zgjerimi rrugës Elbasan-Qafë Thanë, faza e dytë, parashikon ndërhyrje në gati 50 kilometra rrugë dhe fondi limit është rreth 2.5 miliard lek. Gjatësia totale e projektit është 50.12 kilometra. Rruga nacionale ekzistuese Elbasan-Qafë Thanë me gjerësi totale 9 deri në 9.5 metra, 8 metra gjerësi asfalti dhe bankina me gjerësi 0.5 deri në 0.75. Kjo rrugë shërben banorve jo vetëm të zonës midis Elbasanit dhe Korçës, por edhe të gjithë turistëve vendas dhe të huaj të cilët frekuentojnë zonën e Pogradecit dhe të Korçës, si dhe shtetasve të huaj dhe vendas të cilët lëvizin në drejtim të Greqisë dhe Maqedonisë së Veriut. Rruga ekzistuese ka nevojë për ndërhyrje në elementet geometrik, shtresat rrugore, në sistemin e trotuareve, ndriçimit rrugor në zonat urbane, sistemimin e kanalizimeve të ujërave të shiut, sinjalistik vertikale dhe horizontale, thuhet në raportin teknik. Ndërkohë edhe aksi dytë me një fond limit më shumë se 1.2 miliard lek përfshirë në kontratën me objekt, sistemim asfaltim rruga ura e Cerencit, Peshkopi, Peshkopi Maqellar, loti 3, konsiderohet I rëndësishëm. Segmenti rrugor Peshkopi Herbel është pjesë e rrugës nacionale Peshkopi Tiranë. Kjo rrugë është aksi kryesor që bën të mundur lidhjen e qytetit të Peshkopisë me Tiranën dhe qytetet e tjera të vendit, por edhe me një pjesë të madhe të fshatrave të Dibrës. Ky segment është një pikë kyçe e lidhjes me Maqedoninë e Veriut nëpërmjet doganës së Blatës. Rruga fillon në kilometrin 0 në fshatin Herbel në drejtim të Peshkopisë dhe përfundon në kilometrin 8.52, ku bashkohet me unazën e qytetit Peshkopi. Gjurma e rrugës do të ndjek pjesërisht gjurmën e rrugës ekzistuese dhe në shumë vendet të tjera do të ketë gjurmë tërësisht të re, duke eliminuar një pjesë të madhe të kthesave ekzistuese të rrezikshme për sigurinë e qarkullimit të mjeteve.